Prokuroria Speciale Publike Gatice Eneva prej datës 16 korik zyrtarisht është me raport mikësor. Nga Prokuroria Speciale Publike, raporti mikësor i Enevës u hap më 16 korik, respektivisht një dit pas deponimit të dorëheqjes nga funksioni që si shnjoftoi, do të aktivizohet me njëherë sa po të arrihet marveshje për ligjin për prokurorin publike. Një dit më vonë të martën Gatica Eneva me urdhër të prokuroris për krim të organizuar, ju konfiskua telefoni celular për shkak të rastit reket. Ndërko, presidenti Stevo Pendarovski konsideron se duhet të bëhet dallim mes hetimit për reket në prokurorin publike dhe punës së prokurorve në prokurorin speciale publike. A i në një intervist për Radio Evropë e Lirë, thot se është i shgënyr nga jo që po e dëgjon këtyre ditve, lidhur me prokurorin speciale publike. Apeloj deri te komponente që sa më shpej që është e mundur dhe në mënyrë më rënjësore, të zbatojnë hetimin dhe të mos i kushtojnë vëmëndje presioneve të mundshme eventuale, përshkak se procedimi i lëndës është i rëndësishëm edhe për prokurorin speciale publike, edhe për proceset demokratike që e presin vendin. Një gjë është puna e institucionit, prokuroria speciale publike deri në këtë moment dhe procedura që i kanë zhvilluar prokurorë të ndryshëm, jo vetëm Gatica Eneva. Plotësisht gjë tjetër është rasti i fundit për të cilën unë ndërhyj dhe ky pozicion, sido që të kuptohet, deri të organet kompetente ta procedoj sa më shpejt dhe sa më thellë, që të mos lë as pak njollë në punën e institucionit si e tillë. Të konkludoj, prokuroria speciale publike ka qenë edhe atë si e nevojshme në kohën kur i kemi bërë ndryshimet klimatike. Prokuroria speciale publike, në një farë forme, në ndonjë pjesë të sistemit në prokurori të rregullt publike, dhe si tillë është i nevojshëm edhe në periudhën e ardhshme, ti procedoj kriminalët, jo vetëm të atyre që kanë qenë në pushtet, por neve që jemi tani në pushtet, thot Pendarovski. Shefi i shtetit tekson se prokuroria speciale publike është institucioni kyç i cili krahas marrëveshjes së orit, ne i ka hapur dyrët e Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Ndërkaq, kryetari i Parlamentit Alaa Xhaferi thot si janë institucionet përkatëse ato që duhet të thonë fjalën e fundit rreth përfshirjes së dyshuar në një rast marrje rishfeti nëpërmjet zhvatjes të krye prokurores së posaçme Gatica Eneva, e cila tashmë ka dhënë dorëheqjen. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Xhaferi tha se në rast se vërtetohet përfshirja, efekti do të ishte domino pasi do të krijonte problem për të gjitha çështjet që ka trajtuar krye prokurori e posaçme.